Qeveria Silvinios po bë gjithnjë më spektakolare, teksa edhe pse ishte thjesht një misore ndaj Bullgarisë, ka ardhur një tjetër super gol nga distanca. Kujdesit, mbrëmjen e djeshme, mor një sukses 2-0 në testën e parë misor për strategun brazilian. Kjo ishte ndeshje 5 radhazi me fitore në Air Albania dhe 5 ta papësuar gol për Kujdesit. Skuadra Silvinios shkoi në dhomat e zhveshjes me avantazh në një goli, të shënuar nga Qazim Laçi në minutën e 41. Në pjesën e dytë, Kujdesit rritën presionin përballë bullgarëve, por goli i dytë i qetësisë erdhi në këtë misore vetëm në minutën e 81. Ernest Muçi shpalosi klasin që ka treguar dhe te Legia Varshavës, duke shënuar një gol spektakolar nga distanca. Në dhomat e zhveshjes dhe në fushë mbizotëron një atmosferë shumë pozitive, teksa është reflektuar edhe në rezultatet. Pas fitores në misorën ndaj Bullgarisë, Djen Kujdesi kanë përshëndetur presidentin e FSHF-s Duka dhe Silvinion, ku nuk ka munguar dhe për çafimet. Më pas ata kanë nisur të gërcen me këngë shqiptare, duke konfirmuar edhe një herë harmoninë që ka mes tyre.